Policia e Kosovës ka arrestuar Milun Milenkovicin, një nga udhëhecit e formacionit kriminal Mbrojtja Civile. Ministri i Punëve të Brendshme i Kosovës, Gjelal Sveçla, tha se gjatë arrestimit të tij, tre policë të Kosovës kanë mbetur të lënduar. Sveçla tha se koha e bandave kriminale në veri të vendit ka përfunduar. Të gjithë individët apo grupet kriminale që kanë cenuar sigurinë dhe rendin kushtetues të Republikës së Kosovës do të përballen me drejtsinë. Republika nuk do të zmrapset, shkroi ministri i Brendshëm në Facebook. Pas arrestimit të organizatorit kryesor të sulmeve ndaj forcave të KFOR-it dhe policisë së Kosovës në Zveçan, u lëshua alarmi në veri. Në lagjen e Boshnjakëve, autoblindat e njësisë speciale të policisë së Kosovës bllokuan rrugën. Serbët u mblodhën në afërsi të shkollës teknike në Mitrovicë të Veriut në shenjë proteste. Me maska në fytyrë, brohoritnin kundër presidentit serb Aleksandar Vučić. Protestues kishte të martën edhe në tri komunat e tjera veriore. Në Leposavec, kryetari i ngujuar Lulzim Hetemi mirëpriti në komunë ministrin e infrastrukturës Liburn Aliu. Me kryetarin bashkëbiseduan për bashkëpunimin e ndërsjell në realizimin e projekteve që do të kontribuojnë në zhvillimin ekonomik për të gjithë qytetarët, respektivisht për projekte infrastrukturore në komunë. Me çrast i ofruam mbështetje të parezerv, tha Aliu. Por ministri nuk u mirëprit nga protestuesit serb atje. Me të dal nga komuna, ai u sulmua me ngjyrë e me vezë. Megjithatë, situata atje, por edhe në Zveçan e në Zubin Potok, ishte e qetë. Për rreth objekteve komunale, qëndronin ushtarë të KFOR-it dhe pjestarë të policisë së Kosovës.